u vej mirë Ibn Malik, i quajtur Ebu Derda, u zgjua herët nga gjumi dhe shkoj të idhulli i tij, që e kishte vendosur në vendin më të bukur të shtëpisë të tij. Ai e përshëndeti atë dhe e parfumosi me aromën më të mirë të shitores së tij të madhe. Pastaj veshi ca rroba të reja më ndafshi nga më të mirat, të cilat ja kishte dhuruar një tregtar i ardhur nga Jemeni. Kur u ngrit dielli lart, Ebu Derda doli nga shtëpia dhe u nis për në shitoren e vet. Rrugët gumzhinin nga radhët e njerëzve që ngushtoheshin duke shkuar pas Muhamedit, ndërsa ata ktheheshin nga Bedri. Në krye të tyre ishin disa grupe robrish nga Kurejshët. Ju prezantua atyre. Nuk qëndroi gjatë dhe u takua me një djalë, i cili ishte nga Hazrexhinjt. Djaloshin e pyeti për Abdullah ibn Revahan. Djaloshi Hazrexhi i tha: "Ai është sprovuar në luftën e Bedrit me sprovat më fisnike dhe është kthyer shëndoshë mirë." Dhe i tha të mos brengoset për të. Djali nuk u habit me pyetjen që ia bëri Ebu Derda, lidhur me Abdullah ibn Revahan. Pasi të gjithë njerëzit kishin dijeni për lidhjen vllazërore që i obligonte ata në mënyrë të ndërsjellët, nga që ata qenë të vllazëruar që në kohën e ignorancës. Kur u shpall feja islame, atë e pranoi Ibn Revaha, ndërsa Ebu Derda nuk e pranoi. Por ky veprim i tillë nuk shkëputi lidhjet e forta vllazërore ndërmjet tyre. Kështu, Abdullahu zurit i propozoi Ebu Derdës që t'i bëj vizitë dhe ta ftojë në fen islame. Me çrast ai kërkon prej tij ta pranoj atë dhe i vjen keq që po kalonte koha e ai ende është pa besimtar. Ebu Derda arriti në shitoren e tij dhe ul në një karrige të lartë. Ai zuri të shesë dhe të blej gjëra. Urdhëronte dhe ndalonte shërbëtorët e tij. Ai nuk dinte gjë se ç'po ndodhte në shtëpinë e tij. Në atë kohë, Abdullah ibn Revaha shkoi në shtëpinë e shokut të tij, tek Ebu Derda. Ai kishte vendosur të bëjë një punë. Kur arriti në shtëpi, ai e pa derën e hapur, e pa nënën e Ebu Derdës në oborrin e tij dhe i tha: "Shpëtimi i Zotit qoftë mbi ty, o robi i Allahut. Edhe mbi ty qoftë shërimi i Zotit, o vllai i birit tim, Derdas," ja ktheu ajo. "Ku është Ebu Derda?" pyeti ai. Ajo tha: "Ai ka shkuar në shitoren e vet dhe nuk do të vënohet shumë dhe do të kthehet." "A më lejoni të hy?" tha ai. "Ti je i mirë se ardhur," tha ajo, dhe zuri t'ja liroi rrugën. Ajo shkoi në dhomën e saj dhe u angazhua për të rregulluar shtëpinë dhe për t'u përkujdesur për fëmijët e saj. Abdullah ibn Revaha hyri në dhomën ku e kishte vënë Ebu Derda idhullin e tij. Ai e mori atë dhe e zuri ta thyej duke thënë: "A nuk është çdo gjë të cilës i lutet njeriu, përveç Allahut veprimi kot?" Kur e coptoi atë, doli nga shtëpia. Nëna e Ebu Derdas hyri në dhomën ku ishte idhulli. Ajo u shtang kur e pa atë të bërë copë e grim. Copat e tij gjeti të hedhura për tokë. Ajo zuri ti bjerë faqeve të saj me duar dhe tha: "Më shkatrove, më shkatrove, o Ibn Revaha." Nuk e lëshum ko, dhe Ebu Derda u kthye në shtëpi. Dhe e gjeti gruan e tij duke qarë dhe duke bërtitur, e ulur tek dera e dhomës ku ishte idhulli i thyer. Në fytyrën e saj pikasin shenja frike. "Çubë me ty," tha ai. "Vëllai yt, Abdullah ibn Revaha, ka ardhur tek ne kur ti nuk ishe në shtëpi, dhe siç po e sheh, ka vepruar kështu me idhullin tënd." Ai pa idhullin dhe vuri re se ai ishte thyer. U tërbua nga mlefi dhe i shkoi mendja ti hakmerret për këtë, por nuk kaloi shumë kohë dhe ndroi atë mendim të pamatur dhe i kaloi mlefi. Mendoi në atë se ç'kishte ndodhur dhe i tha: "Po të kishte qenë ndonjë dobi në këtë, ai vetë do të mbrohej nga shkatërimi." Pastaj më njëherë shkoi tek Abdullah ibn Revaha dhe së bashku me të shkuan tek i dërguari i Allahut dhe njoftoi botërisht se po e pranon fenë e Allahut. Ai ishte banori i fundit nga lagja e tij që pranoi fenë islame. Ebu Derda, që në çastin e parë besoi në Allahun dhe në të dërguarin e tij me besim të sinqert me tërë qenien e vet. Ai u pendua sinqerisht për kohën që kishte kaluar pa bërë mirësi. Mësoi mirë se ç'kishin bërë shokët e tij në përvecimin dhe mësimin e rregullat të fesë së Allahut, në mësimin përmendës të librit të tij, adhurimin, ibadetin, dhe devocionet që ishin mishëruar në shpirtrat e tyre për Allahun. Ai vendosi të arrijë atë që i kishte ikur me një angazhim të madh. Ti vazhdoi përpjekjet e natës me përpjekjet e ditës, derisa ti arrij shokët e tij dhe të mbaj shtegun me ta. Ai filloi ta bëj adhurimin
duke u larguar nga kënaqësitë e kësaj bote. Filloi të marrë dije me ëndje të madhe, ndaj me përkushtimi u dha mësimi të librit të Allahut, duke mësuar fjalët e tij, dhe zuri të thellohej në perceptimin e thënieve të tij. Kur vërire se tregtia do ta pengonte nga të shijuarit e shijes e adhurimit, si dhe nga pjesëmarrja e tij në tubime të ndryshme që bëheshin për të nxënë dituri, ai hoqi dorë nga ajo, pa u hamendur dhe pa i ardhur fare keq. Një njeri e pyeti atë për këtë veprim të tij, për të cilin u përgjigj. Unë isha tregtar para se t'ia jepja besën pejgamberit të Allahut, dhe kur u bëra musliman, dëshiroja t'i bashkoja tregtin dhe ibadetin, por unë nuk e kisha drejt. Andaj lash më njën tregtin dhe ju rreka adhurimit. Pasha atë, në dorën e të cilit është shpirti e Buderdas, unë nuk dëshiroj të kem sot një shitore para derës e xhamis, e të më kaloj një namaz pa e falur me xhamat se sa të shes, të blej dhe të fitoj çdo ditë nga 300 dinar. Pastaj hodhi një shikim pyetësit dhe i tha, unë nuk them se Allahu ka ndaluar shitblerjen, por unë dua të jem njëri prej atyre që nuk i largon tregtia dhe as shitblerja nga përmendja e Allahut. Ebu Derda nuk e braktisi vetëm tregtin, po ai u largua dhe nga shijimi i kënaqësive të botës. Hoqi dorë nga stolitë dhe ornamentet. Ai u kënaq vetëm me një kafshat të thatë për të plotësuar nevojat e tij jetësore dhe rroba të thjeshta për të mbuluar trupin. Një natë kur po bënte ftohtë i madh, tek ai kthyen një grup njerëzish. Ai u ofroi ushqim të nxehtë, por mbuloi nuk u ofroi. Kur zurit i marr gjumi, ata filluan të pyesin njëri tjetrin për mbuloi dhe njëri prej tyre tha: "Un po shkoj dhe po e pyes për to." "Lëre, ktheu," i tha tjetri. Por ai nuk u ndal, derisa arriti tek dera dhe pa të zotin e shtëpisë shtrirë, kurse gruaja e tij ishte ulur afër tij. As ajo dhe as ai nuk kishin gjë mbi trup, përveç nga një rrobë të hollë që nuk i mbronte nga vapa e as nga të ftohtit. Njeriu i tha Ebu Derdas: "Siç po shoh, ti po bie të flesh ashtu siç po flem ne. Ku i keni plaçkat tuaja?" Ebu Derda ju përgjigj: "Ne kemi një shtëpi në të cilën shokëve u sjedhim çdo gjë që kemi nga sendet tona. Sikur të kishim diçka më tepër nga ato sende, ne do t'ua jepnim juve. Pastaj, në këtë rrugë që ja kemi mësyr, gjerna të shtëpi, është një pengesë e fshehtë dhe e mundimshme, ai që ka barrë më të lehtë, aq më mirë për të. Ne deshëm ta lehtësojmë barrën tonë nga sendet e rënda me shpresë që ta kalojmë atë." Pastaj tha njeriu: "A kuptove?" "Po," e mora vesh. "U shpërblefsh me të mira," i tha ai. Në kohën e alifatit të El Farukut, deshën t'i jepnin për qeverisje një vilajet në Sham, por ai e hodhi poshtë atë dhe tha: "Nëse dëshiron të shkoj, që t'ua mësoj atyre librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit dhe të fale me ta, po shkoj." Omeri u kënaq me përgjigjen e tij. Ebu Derda shkoi në Damask. Kur arriti atje, vuri re se njerëzit ishin dhënë me pasion pas luksit dhe jetës komode. Kto e tronditën. Andaj dhe i ftoi njerëzit në xhami. Ata u tubuan rreth tij dhe u ngritën dhe tha: "O banor të Damaskut, ju jeni vëllezrit e mi nga feja, fqinjët dhe aleatët tan kundër armiqve. O banor të Damaskut, a thua, çfarë ju ndalon juve të mos më doni e të mos i përfillni këshillat e mia, ndërsa unë nuk ju kërkoj asgjë nga ju? To këshilla ju a jap juve, por unë nuk varem prej jush. Siç po e shoh, njerëzit tuaj të ditur po shkojnë, ndërrojnë jetë, kurse të paditurit nuk po mësohen. Unë po vërej se ju jeni dhënë pas atyre gjërave për të cilat ju ka garantuar Allahu, ndërsa i keni lënë gjërat për të cilat jeni urdhëruar. Po ndërtoni ndërtesa në të cilat nuk banoni. Po meditoni për atë që nuk e realizoni. Po grumbulloni atë që nuk e hani. Edhe para jush, popujt janë tubuar dhe kanë medituar. Nuk kaloi shumë kohë dhe turma e tyre mbeti e shkatëruar, synimet e tyre mashtrim dhe shtëpitë e tyre varreza. Ky ishte Adi, populli i pejgamberit Hud, o banor të Damaskut. Toka ja ka gllabëruar pasuritë dhe bijt. Cili prej jush sot blen mbeturinat e Adit për 2 derhem? Njerëzit zonë të qajnë me zë, gjersa u dëgjuan zërat nga obori i xhamis. Që nga jo ditë, Ebu Derda zuri të shkojë në tubime të njerëzve, të futet në tregjet e tyre. Ai u përgjigje njerëzve që pyesnin, mësonte të paditurin, i tërhiqte vërejtjen atij që ishte i pakujdesshëm, duke shfrytzuar çdo rast që i jepej.
Ndërsa po kalonte pranë një grupi njerëzish, të cilët ishin tubuar rreth një njeriu dhe kishin filluar ta rrahin e ta fyejnë, ky ju afrua tyre dhe i pyeti: "Çuba, një njeri ka bërë mëkat të madh," i than ata. Ai tha: "Po ta kishit parë se ai po bie në ndonjë grop, a nuk do ta nxirrnit prej saj?" "Po," i than ata, "mos e fyeni pra, e as mos e rrini, por këshillojeni dhe mësojeni që të mos gaboj, dhe falënderojeni Allahun që ju ka shpëtuar, të mos bëni gabim të tillë siç ka bërë ai," tha ai. Ata e pyetën: "A nuk e urren atë?" Ai tha: "Jo, unë urrej veprën që ka bërë, dhe kur të heq dorë prej saj, ai është vëllai im." Pas kësaj, njeriu zuri të qaj me zë dhe u pendua. Ky i ri u afrua Ebu Derdes dhe i tha: "Më këshillo, o shoku pejgamberit të Allahut." Ai tha: "O biri im, përmende Allahun kur je më së miri, e ai të përmend ty kur je më së ngushti. O biri im, bëhu i urtë dhe i ditur, i dëgjueshëm, dhe mos u bëj ignorant se shkatërrohesh. O biri im, le të jetë xhamia shtëpia jote, se kam dëgjuar pejgamberin e Allahut duke thënë: Allahu fuqiplot u ka garantuar atyre për të cilët xhamit janë shtëpi të devotshmërisë, mirëqenie, mëshirë dhe kalimi në rrugën e cila shpije në arritjen e kënaqësisë së Allahut fuqiplot." Ndërkaq, një grup njerëzish, djemë të rinj, ishin ulur në rrugë, bisedonin dhe shikonin kalimtarët. Ai u afrua atyre dhe u tha: "O bijtë mi, shtëpia e njeriu musliman është vend hermetik, ku njeriu i ulet tensioni dhe ul shikimin e tij. Kini kujdes të mos uleni nëpër tregje, se një veprim i tillë ju bën të pakujdesshëm që të flitni fjalë të pamatura." Gjatë qëndrimit të Ebu Derdas në Damask, valiu i Shamit, Muavietu ibn Ebi Sufjani, dërgoi një njeri te Ebu Derda për t'ia kërkuar bijen e Derdas për djalin e vet Jezidin. Ai nuk u pajtua që e bija e tij të martohet me të. Ndaj të bijen ia dha një të riu musliman të thjesht, me besim dhe moralin e të cilit ai, Ebu Derda, ishte i kënaqur. Ky lajm u përhap në popull, që zuri të thotë: "Jezidi, i biri Muaviut, ka kërkuar për martesë bijen e Ebu Derdës, por atë e ka refuzuar i ati i saj dhe ja ka dhënë një muslimani të varfër." Një njeri e pyeti se ç'kishte shtyrë të veproi ashtu. "Unë kam pyetur se përse ka vepruar ashtu Ebu Derda i devotshëm." Ai u përgjigj: "Çdo të mendonit për Derdan, po të vinin shërbëtorët e t'i shërbenin asaj, ndërsa ajo të gjendet në pallate, ku shkëlqimi i gurve të çmuar t'i merr syt. Ku do të mbetej besimi i saj atëherë?" Gjatë qëndrimit të Ebu Derdas në Sham, prisi muslimanëve Omer ibn Atabi kishte shkuar në një vizitë për të parë gjendjen e muslimanëve dhe vizitoi shokun e tij Ebu Derdan natën në shtëpinë e tij. Ai shtyu derën, e cila kishte qenë pa dry. Hyri pa frikë në dhomën e errët, ku Ebu Derda dëgjoi zërin e tij. U ngrit në këmbë për ta përshëndetur dhe i tha të ulet. Të dy burrat filluan të bisedojnë. Errësira nuk u mundësonte që ta shohin shoku shokun. Omeri preku jastëkun e Ebu Derdës dhe vërejti se ai ishte një shtroj që vihet mbi kal. Omeri vazhdoi të prek shtratin e tij dhe vuri re se ai ishte prej gurve të vegjël. Kur e preku mbulojen e tij, vërejti se ajo ishte një mbulojë e hollë që nuk e pret fare të ftohtin e Damaskut. Ai tha: "Zoti past mëshirë ndaj teje. A nuk të kam bërë të pasur dhe a nuk të kam dërguar ty?" Ebu Derda i tha: "A të kujtohet, Omer, një hadith që na e tregoi i dërguar i Allahut?" "Cili është ai?" pyet Omeri. Ai i tha: "A nuk ka thënë pejgamberi: le të jetë pasuria juaj në këtë jetë sa pasuria e një udhëtari?" "Po, ashtu është. Ç'kemi bërë ne pas ti, Omer?" Omeri zuri të qaj, edhe Ebu Derda si plasi vaji. Ata bashduan të përgjigjen njëri tjetrit në pyetjet e ndërsjellta, ashtu duke qarë, deri sa u bë mëngjes. Ebu Derda mbeti në Damask, që t'i këshilloj banorët e tij, t'ua përkujtoj dhe t'ua mësoj Kur'anin dhe urtësin, deri sa i erdi vdekja. Kur e kaploj së mundja e vdekjes, e vizituan shokët e tij dhe i thanë: "Nga çka ankohesh?" "Nga mëkatet e mia," tha ai. "Çfarë dëshire ke?" e pyetën ata. "Dua të më falë Allahu," u aktheu ai. Atëherë, u tha njerëzve për rreth: "Thoni, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah," dhe vazhdoj të përsëris këto fjalë gjeri sa ndërroi jetë.
kur Ebu Derda ju kthye Zotit të tij, Af ibn Malik, pa, si shenjë riu në gjumë, një livadh të gjelbër, hapsirë të gjerë dhe një strehimore të madhe, të cilën ishte një kupole madhe prej lëkure, e në të ishte një dele duke mrizuar, gjë që syri njeriut, urr nuk e kishte parë më parë. E tha, e kujt është kjo? E Abdurrahman ibn Aufit, i than ata. Abdurrahmani doli nga kupola i tha, o Malik, kjo është ajo që na e ka dhënë Allahu në Kur'an, e nëse ke nderin të trasosh këtë rrugë, do të shohësh çka nuk të kam parë sytë, do të gjesh atë që shpirti yt, kur se ka marrë me mend. Ibn Maliku tha, e kujt është tër kjo, o Ibn Muhammed? Ai tha, Allahu fuqiplot, e ka përgatitur atë për Ebu Derdan, nga se ai ishte larguar nga bota, për të kërkuar dhe gjetur qetësi shpirtërore për të dy botët.